Dyshohej se I kishin vendosur lëndë eksplozive, por rezultoi se I kishin instaluar një GPS. Bëhet fjalë për një automjet në Korçë që alarmoi policinë mëngjesin e të dielës. Pas konstatimit të një pako e cila dyshohej se mund të kishte lëndë eksplozive në gomën e pasme të automjetit në pronësi të Gëzim Pashollit, uniformat blu rrethuan zonën në lagjen 18 të qytetit për të mbajtur larg qytetarët. Për të vlerësuar situatën dhe për të kryer procedurat e nevojshme, në vendngjarje shkuan dhe forcat xhenjere. Pas kontrollit të kryer, policia thot se objekti I vendosur në automjet ishte një aparat GPS dhe jo lëndë plasëse. 54 vjeçari Pasholli, në pronësi të cilit rezulton makina, punon si inspektor në sektorin e inspektimit të pyjeve. Policia dyshon se GPS-i në automjet mund të jetë vendosur nga persona që presin pyje në mënyrë të jashtëligjshme për të kontrolluar lëvizjet e tij. Ndërkohë, grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën për të zbardhur ngjarjen dhe për të identifikuar dhe kapur personin që ka vendosur aparatin GPS.